Ç'kemi shqipe dhe ç'kemi te video e parë e këtij kanali Si ju e shikoni në videon e parë të këtij kanali do ta bëjmë me FIFA Mobile Edhe uh, unë shpresoj që ju ta pëlqeni këtë kanal Sepse unë me ditët që do vinë, unë do bëj më shumë video me lojra të ndryshme si Roblox, Among Us, eFootball, Call of Duty, përsëri FIFA Edhe do gjej ca lojra që ju do t'i pëlqeni. Vetëm shkruani në komente dhe unë do t'i edhe unë do t'i t'i shikoj ato lojra dhe mbase do t'i luaj. Si e shikoni, unë do bëj një ndeshje në FIFA. Edhe ky është ekipi im që është 111 over. Unë i kam të gjithë lojtarët me me 4 rank upa përveç këtyre se këta i bleva. Domethënë, De Gea më ra në pako dhe ai në në shans. Unë nuk kam diamante që të hapi një pako tani, por do të bëj një ndeshje. Okej. Okej, e gjetëm oponentin edhe do futemi në ndeshje. Më falni nëse kjo kënga e FIFA-s ju bezdis, por tani do futemi në lojë. 108, 109, 108 i ka statat ky. Ne kemi 109, 110, 109. Ok, pritja shkojmë ekipin, duke sikur ka një momentashin, por ka. Ka bra, Barkolën, të qëmen, po i ka gjithë të mirë, por nuk i ka më shumë rank upa. Ne sigurisht jemi më të fortë se kemi jemi më të fortë se ky, por e. Më falni nëse kjo kënga e FIFA ju bezdis, por unë kam gjuar këngë, domethënë, për... Të lojë. Por nëse ju bezdis, më thoni që në komente që videon tjetër ta heq edhe mos ta bëj pak. Okej. Shevchenko, Fofana. Okej. Duket, më duket që kur ka bërë glitch, prandaj e dëgjoj atë këngën e FIFA-s. Por ne tani jemi në një kundërsulm. Kemi topin, Shevchenko, Pulisic, Ziko. Ta gjoja apo do ta gjoja, do nuk do ta pasoj edhe një super gol në Ziko. Do t'i bëj skip se nuk më pëlqen t'i shikoj gola. Okej, 1 me 0. Në Ziko. Okej. Okej, është topin. Mm. Konate, e kap, okej, e kapi. Mos bëri një gabim, e ka ky me kanë Nakatën, tani e pasoj te Kubo, Nakata përsëri. Mos, okej, e bllokoj, kape, bravo. De Gea është një portier i mirë, ka qenë sharda bën, po ka dalë njërin që e merr falas. Do të bësh gjitha eventat, mund të marrësh kë lojtar të duash, me, mund të zgjedhësh në 5 lloj lojtarësh. Provoj. Okej, era shumë keq. Prap, Barcola i këtij. Mm. Rise. Mos po gabim edhe i bëri clear. Okej. Do të çojmë në sulm. Kemi një shans, po se mbylli arbitri, okej, mbylli. 1 me 0 pjesa e parë. Ëm, nuk e di nëse ky ky mund ta kthej në pjesën e dytë, por unë shpresoj që mos ta kthej dhe ta fitojmë këtë lojë, me që është dhe video e parë. Okej, Pulisic. Një driblim, po edhe kap Nesta. Okej, Konate, Oshi. Nakata. Ka topin. Po driblon shumë mirë me këtë Nakata, por Rise Oshi është avantazh se ishte faull. E bën cross. por Konate e heq. Okej. Fabian Ruiz. Shevchenko e pason edhe hum topin, okej. Fofana, Fabian Ruiz, shikon Pulisicin, nuk ka prekur top këtë ndeshje, por për golin e parë, as, i erdhi Nuno Mendeshi. Ai është një left back shumë i mirë, ka dalë dhe në Champions League 107, por është me 900 sharca. Nëse doni ta merrni, unë është shumë i mirë edhe merre. Por tani ka një shans. Pulisic, mos e bllokoj përsëri. Nuk do që të dalë 1-0. Do të jetë një lojë e bukur, por mos ka një shans, do ta kapi. Nuk e kap, okej, 1-1. Okej. Minuta 82. Mos. Një gabim. Kape. Pas. Edhe para kemi dhe një shans. Shansi i fundit. Një minutë shtesë. Pasova keq, ja. Mos, okej. 1-1 doli kjo ndeshje. Edhe tani është fundi i kës i kësaj videos. Si ju thashë në fillimin e videos, bëni like, subscribe edhe komentoni idetë e disa lojëra që ne që ju doni që unë të luaj. Mirupafshim shqipe dhe shikohemi në videon tjetër.